Të ndëruar shqiptar kudo që jeni, mirë se vini prap në programin ton, Njihuni me shqiptarët në Australi. Kam dënën që sot t'ju prezentoj njërin nga komunitetet më të vjetra shqiptare në këtë shtet të largët të Australisë, bëhet fjalë për komunitetin shqiptar në Mareeba të Cairnsit në shtetin Queensland të Australisë. Shqiptarët filluan të emigrojnë në Australi prej vitit 1885. Mirë po, shumica e shqiptarëve filluan të emigrojnë në vitet 1920-1930, ku shumë bashkëdhetarë tanë erdhen në këtë vend të largët, siç është Australia. Në fillim, ata erdhen pa familjet e tyre, filluan të punojnë tokën në Australi, ashtu siç ishin mësuar të punojnë tokën edhe në vendet e tyre. Shumica prej tyre u merrnin me tobako edhe sugarcane, me duhan edhe me kallam sheqeri. Ata punuan disa vite në këtë vend derisa fituan disa para dhe ishin në gjendje që t'i sjellin edhe familjet e tyre në Australi. Shqiptarët filluan të emigrojnë në Australi jo vetëm në këtë vend, mirë po edhe në vendet të tjera të Australisë, siç bëhet fjalë për Melbourne-in, siç bëhet fjalë për Shepparton-in edhe vendet të tjera të Australisë. Në vitin 1953, komuniteti shqiptar në këtë vend, në Mareeba, vendosën të themelojnë edhe shoqaten islamike shqiptar australiane, që ishte me kry me Rushan Mehmet, dhe ata me themelimin e kësaj shoqate vendosën që ta sjellin një imam nga Vendlindja. Ata ranë në kontakt me imamin Raif Shaban Latifi, i cili vinte nga Kosova. Ai ishte në Egjipt në atë kohë, i cili kishte studiuar hiq më pak se 13 vjet. Ai dëshironte të kthehej në Kosovë, mirë po babai i tij i kishte informuar që ai nëse kthehet në Kosovë do të vritej nga forcat e serbëve të asaj kohe, dhe ai detyrohet të vijë në këtë vend të largët të Australisë. Unë ka pas derën që ta takoj këtë imam, edhe ai ka qenë një adetar i flakt, edhe me ardhin e ti në këtë vend, ai e ndimoj komunitetin shqiptar që t'i ruajnë tradita tona të lashta komtare, t'a ruajnë gjuën edhe tradita tona edhe fetare. Ai shërbeu si imam në këtë vend hiq me pak se 50 vjet, deri në vitin 2002, kur ai kishte një sulm dhe u detyrua që të pensionohet. Ai njëri kishte shkruar edhe kopjen e Kur'anit e kishte përkthyer Kur'anin në gjuhën shqipe, edhe ai e kishte dorëzuar në Shqipëri në vitet 1970. Edhe komunistët e asaj kohe e kanë marrë kopjen duke premtuar se do ta shtypin dhe do ta publikojnë një gjë të tillë. Mirë po ata vetëm e kanë marrë kopjen e tij edhe nuk e kanë publikuar atë, sikur ajo kopje të publikoi. Ky imam ishte njëri prej imamve të parë shqiptar i cili e ka bërë përkthimin e Kur'anit prej gjuhës arabe në gjuhën shqipe. Në vitet 1958, komuniteti shqiptar musliman në këtë vend vendosi që ta blej një shtëpi nga bashkëadhëtare tani i cili është kthyer në Vendlindje, dhe atë shtëpi ata e shfrytëzuan si vend takim për komunitetin shqiptar. Atë shtëpi ata shfrytëzuan edhe sikur xhami, që ta bëjnë faljen e xhumave, që ta bëjnë edhe faljen e bajrameve. Kjo ndodhi deri në vitin 1968, kur kjo shoqat vendosi që të aplikoj te komuna e Mareebës që të ndërtoj një xhami. Në vitin 1969, ata filluan me ndërtimin e xhamis, e cila përfundoi në vitin 1970, pra është bërë edhe hapja solemne në muajin prill të vitit 1970, ku shumë shqiptar edhe shumë australian morën pjesë në hapjen e kësaj xhamie. Kjo xhami është xhamia e dytë më e vjetër në shtetin Queensland, edhe njëra prej xhamive të para në tërë Australi. Çka është më interesant, që edhe Leka, princ Leka i asaj kohë i cili jetonte në ekzil, edhe ai e vizitoi Mareeba në vitin 1975, edhe ai mbjelli në pemë në emër të familjes së tij.
Pra un i bëj apel të gjithë komuniteteve shqiptare, posaçërisht ato që janë më të mëdha siç është në Melbourne edhe në vende tjera. Un i bëj apel edhe ambasadorëve shqiptar, posaçërisht atij të Shqipërisë dhe atij të Kosovës, që të shkojmë ta vizitojmë këtë komunitet të vogël, se vetëm qofse ne jemi të bashkuar, jemi në gjendje që të ekzistojmë si komunitet shqiptar në këtë vend të largët siç është Australia. Vetëm qofse jemi të bashkuar dhe ne martojmë njëri tjetrin, do të jemi në gjendje që ta ruajmë gjuhën tonë, që ta ruajmë traditat tona, që ta ruajmë edhe fen tonë. Çka kam parë dhe çka interesant në këtë qytet që është 3 orë fluturim dhe 1 orë me makinë nga Melbourne, që shumica e rrugëve të këtij qyteti ishin me emra shqiptar. Pra shqiptarët si komunitet kanë ardhur shumë herët në këtë vend edhe kanë lënë shumë gjëra pozitive në shtetin e Australisë. Shpresoj që do t'ju sjell edhe shumë informata tjera nga komunitetet tjera shqiptare që gjenden në këtë vend. Pra deri atëherë, mirëmbetshi. All right. Të nderuar bashkëdhetar, vëllezër dhe motra, mirë se vini prapë me programin ton Njihuni me shqiptarët në Australi. Sonte kam derën që të jem në një qytet të largët nga Melbourne, 3 orë gjysmë me aeroplan. Gjendem këtu me Benjamin Murat, i cili është nga komuniteti shqiptar i Mareebës në Cairns të Queensland. Mirë se keni ardhur Benjamin në programin ton. A mund na tregoni prindrit e juaj në cilën vit kanë ardhur në Australi? Babai tim ka ardhur në Australi me 1929. Ka ardhur si gjallë 16 vjet. Australia atë kohë s'kishte shumë njerëz. S'ishte vend të hapur hiç. U mërzit në një kohë se ku kemi ardhur neve, kur kanë lënë Shqipërinë ardhur në Australi. Pa gjenë pas luftës denë këtu, ula u bullë, u marto këtu babaj me nenën, e unë u linda këtu të Australi, këtu të Mareeba. Si kaloni, sa shqiptar jeni në Mareeba këtu? Shti të Mareeba, se anë lindu shumë fëmi, dhe shti ata fëmi kanë barë fëmi, mund të jendu një 3-400 të tërë, me fëmi, me të gjithë. Si kaloni ju jetën këtu në Mareeba? Shumë prindrit tonë kanë hyrë dhe tokët, kanë barë në farmatorë të themi. A shua në rritu ishte vendi duhanit këtu, kanë bilë duhan, kanë rritu duhan. E të shti, ata kanë ndruar jetën, për fëmi të tyre akoma po vazhdojnë me te punë. Duhan s'ka me, për kanë hyrë me gjitha gjerat e tjera, fryte, këto gjerat, në sheqerë, të gjitha këto gjerat kanë hyrë të shti. Vëllezër dhe motra të nderuara, gjithashtu informoj se jemi në xhamin shqiptare këtu në Mareeba, e ndërtuar në vitin 1970, që është edhe xhamia ndoshta më e vjetër në veri të shtetit Queensland. Pra prindrit e Benjaminit me shqiptarët e tjerë të asaj kohe kanë ardhur dhe kanë ndërtuar këtë xhami të bukur që sot jemi këtu. Pra kjo është edhe xhamia e pestë ose xhamia e tretë më e vjetër shqiptare në Australi, e ndërtuar nga shqiptarët e ardhur në këtë vend. Unë kam derën që sante kam takuar të komunitetin shqiptar, posaçërisht disa të cilët kanë ardhur nga qeveria për një kohë shumë të gjatë, të cilët kanë qenë të ndjekur nga grekët e asaj kohë, me vujtje kanë ardhur në Australi, edhe pse jetojnë në një vend të largën nga komunitetet shqiptare të tjera. Prapë se prapë, edhe pse kanë ardhur në vitin 1929, prindrit e Benjaminit, prapë kanë qenë në gjendje të mbajnë gjuhën, kombin edhe fenë e tyre, dhe kjo na bën të gjithë neve që ndjehemi krenar që jemi shqiptar kudo që jemi. Faleminderit Benjamin, inshallah që jemi për të mirë. Selamun aleykum. Selam. Të nderuar bashkëdhetar, jemi këtu edhe me një antar të komunitetit shqiptar musliman në Mareeba të shtetit të Queensland. E bëhet fjala për Haxhi Selitën. Haxhi Selita, mirë se keni ardhur në programin ton. A mund na tregoni prej nga jeni edhe kur keni ardhur në Australi?
Unë jam pej Ulqinit në Malizi. Erë kam marrë në Sali me 1969. Me motra më ka garantu që më ka punë në Sali, e kam qenë 21 vjetë që kam ardhur. Si ka ardhur në këtë vend? Tu kam ardhur në Mareeba, që kërkova punë në të kohë. Erë si gjeta punë, ca kohë atu, atëherë jam faju me kam gjenë, nuse në grune kam marrë pej. Për vendin tem ishte e për atë në të kohë ishte në Mareeba. Kur ka ardhur këtu, si ishte jeta në atë kohë? Ishte vështirë për juve si shqiptarë musliman që keni ardhur këtë vend? E vështirë, për mua ishte sa vështirë se unë nuk ishe punu në bujësi. Unë kam punu në për në restoranta, në vend vetë. E këtu do mos do në farmë pak si ndryshe, se si që punu më parë në bujësi. Po, mas kohë që u martu më dhe kishe e fëmitë, e sikur se u mësovare që e akoma jam tashit nuk punoj në bujësi, po... Edhe pse keni ardhur një kohë shumë të gjatë në Australi, edhe pse jetoni në një vend të largën nga shqiptarët e tjerë, pyetja ime e fundit është si keni qenë gjendje ju me ruajt gjuhën, edhe traditat, edhe fen në këtë vend të largët siç është Mareeba. Ua, gjuha e feja është e kryesorshme për ne, era domosdo babaja e mami unë un kam mësuar gjuhën serbishte, po gjuhën shqipe e di fare mirë. Era fëmia ai vogël pak më pak po gjuhën e përdorin e sot e këndit me fëmije me gru, kur dhe herë në shpinë, flasim gjuhën shqipe, nuk flasim gjuhën në mblishtje. Falimderit shumë. Shumë mirë që gjuhë, shtatë mirë. Falimderit, kalof shi mirë të. Gjithashtu. Të nderuar bashkëtetar, vëllezër dhe motra, jemi edhe me një antar tjetër të komunitetit shqiptar në Mareeba, bëhet fjalë për Nazif Demis, i cili është nga vendi i Qamëris. Kem derin që unë sot kam takuar jo vetëm juve, po edhe disa njerës të tjerë që kanë ardhur nga event, a mu nga tregoni paka shumë, si e këni lënë vendin Qamërin edhe këni ardhur në këtë vend? Se në Qamërin e mu keshëm shumë shqipitar. Jasëm një familje në 30.000 vëndit e filat. Mishtaj, grekët nuk në adonë shumë ne. Jero, kështë greku që amat me Turkun, jero, ne e pagojnë. Aftë baba i tha, vete do shkojmë jashtë, në Australi keshëm një teze këtu, në mori, edhe babaj, nana, e në katër modra e një vla, të tërë erdim në Australi, të tërë një. Edhe pse këni jetuar në Qamëri, si këni qenë gjendje me mbajt gjuhen edhe fen, edhe në Qamëri, po edhe kur këni arë në Australi këto? Babaj e nanën la fësëm shkip kolëta, katër ditë. Vetëm shkip? Shkip. Ne nuk dim shumë shkip. Kupëtojëm, batë nuk u lafosëm, se lafosëm grekëve. Batë kërë ertëm në Australi, me shkipitarët këtu, era, mas gusojti bluhën më mirë, edhe shumë në dimojti imam Latif, Raif Latif, shumë në dimojën, ne. Në zonë, në gjeti punë, mas serian, ne, e lasë, e fundët, ne, jesë, burën nga kramba, edhe pëse, martojt e motra i dhe vlaj e gruaj e rivani. Une kam derin që kam takuar juve që jeni nga Qamëria, ju e dini që Qamëria është plag e krejt shqiptarve, e cila kam betur nër Greqi, mirë por e kam, jam krenar që takoj njerë si ju që keni ardhur nga Qamëria, të cilet ende njeni si shqiptar, ende një keni mbajt gjuën edhe fene, unë jam shumë krenar dhe jam shumë i lumtur që ju takoj juve, shpresoj të takomi prapë gjithëherë për të mirë. Edhe ne kemi shqipërin në zumër. Ne një memliketi kemi, shqipërin në zumër. Faleminderit, Zoti ju rujt. Për të mirë.